kadar. Ayet brat normal, ayet brat normal. Look at the, look at the. If you love a meshaka, and I see me tayyamra, kurmun bagar meharu, it's masum poedu. Skafa tayyam duk e fir, e për cilë në qdo her, edhe që nuk me frikson, kur e shok, një dhe mpra. Aje pre normal, aje pre normal, njo! Ja.